të Hirohitos, perandorit japonis me generalin MacArthur, kur shkon në Tokyo, 45-ën, pas çlirimit të japonis. Dhe, si jam shumë i sigur që paralele është e duhur ato, po në regull. Sveshtes me këtë zotin Atiç, po se pa ku mu po masë të sërë. Realitet paralel, realitet virtual. Gjithë qka që ndohë këtu. Blerimi? Po dhe blerimi të jafëshe. Po të rejta dhe të blerimi. A përre që shfa krasimi bun me Hirohiton edhe këto, me qlirimin e Japonisë dhe të Veriut. O, dukja, dukja, o ti. Pritë, qojmë, ta dëgjën telefon të gashë, nërë drogash. O, shte pa mush me diskutu me, posa qërisht me Halilin, kur premisen filestare të rjedhës e mendimit e vete ka dalash. Cila është ajo? E mrapsht është. Cila është ajo? Gjithë shka, ku do këtë edhe ndërtesa e komunës, si atëva ku të do ke, se kretë probleme o këtu është i te duk shumë. O është vishë që e ka bo Albini, së është bojë e punë. Edhe kur shkoj ke me taku Blinkenin në shpit bordër, Alilit edhe atër, shupë jo do ke. Edhe kjo ta shpit duke shupë. A kjo kuvend komunal i finansum nga Bashkimi Evropian, gjithmoni shfrytzum edhe nga ish zoti Rakish. Tash, në qose koka demokracia, vetëm se po ka e procedur, është edhe procedur, por kesh përdorimi formaliteteve, normatives, kenka demokratika, po s'kenka demokratike, nuk o që kash bardezi që të talili, hishë s'është bile. Sepse hup nga kuptimi edhe s'ko logikë, kur ti e ki premisën nga bërë. Imponimi përletit si pas të e është demokraci. Është sabotaja, instrumentalizimi, friga, në zonja peng e komunitetit etnik në sërbë, me thonë, me premisë gabume, me leci, e kam bojkotu. Pa të vishë bojkotit s'ka posme. Dhe gjojë një zotëri këtu që e kemi studio. Po kjo e kohë që kontin e vetë, rrinë ma aty një 20 intelektuali dhe elitë, në veri me ndonë që kretë janë qashtu, që guzon zoti Kërstiq, me thonë të vërtetën, nuk do me thonë që është e vërtet ajo, sepse asë kjo asunë së është pronar. Sepse nuk shka ka hedhe së është e vërtet. Po mu nuk e ndojë më remendimin? Jo, jo, ja këtë, se të të është me zorë, është që sharake. Thot, këtë, edhe këtë zotë një aktu kolega e mi dashur. Nuk penim ka këtë verion, ose është këtu ka eshe edhe këtë në deiluzion, në botën e qudirave për nënë atje. Po zgudzoj ciu me po, e pomna, shka ka pos me boshteti edhe Republika Kosovës. Nuk ka që zgudzon ciu, se këtë zotëria këtu, këtë zotëria këtu, për dalim prej gjitha tyre tjerve, vjenë dhe thot mendimin. Policia e Republikës e Kosovës. E thot mendimin e vetë, edhe kundërshton, edhe kundërshton Vučićin në se cilin variant edhe listën sërbet, për atë duhet guzim shumë i ma. E po vjenë me një televizion ku vlidhët Shqipë, blerim, për këtë duhet ta kemi qartë, një edhe shumë e vlerësoj këtë fakt që përguzimin që ka zoti Kërstiq, po besoj që zoti Kërstiq nuk u qu marë për Mitrovicës Veriore këto, që mu pajtu në avish për këtë fakt që ku ka nga Mitrovica Veriore, edhe ku ka i pavarën, edhe e pas ka kuptu, edhe ka kuptu që nga maherët, që lista sërbe, që Halili Spokoqev, lista sërbe është ndërmarje kriminale në petku me partijës politike, është mosh, e Serbisë dhe Vučićit. Këto në kërkurës jam onë a Zotit Kërstiq. Po na mund të diskutojmë edhe mos të pajtohemi për atë shka Zotit Kërstiq e qua. A shka koqe Halili, duje që do. A i në tek vetë pak, ma të shmerëmi në personale, lutëm. Ma të shmerëmi në personale, lutëm. Ma të shmerëmi në personale, lutëm. Ma ju mu, shumë ura une. Po, kjo është vlenë për gjithë për ma të shumë. Po jo, letë vlenë për ato, let me nëzirë keq Albin Kurtin, me është quna për shupa. Tjetër, shkoj tukje. Po kona për shupa. Pra për alë gjupë. Po kjo është e jotja, rrëna është e jotja. Ti e manipulus me gjusën vërteta. Jo, së është e vërteta. Fakte të tua janë të pacena. Gashi, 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 absolutisht. Gashi, nëse ka qenë dikush, Matoshi është e vërtet që është kritik. Po. Në raport me Zotin Kurtin. Anita? Si të vlefshme dhe të mira për popullin, Zotit Kurti ja ka thënë. Dhe në këta e dim. Si s'pja thënë. Po ja ja ka thënë. Flamurin në nga tesele kurajnit kurajnit. Po ja ka thënë bashku. Jo ja ka thënë bashku. Për referendumin, për referendumin, ja ka thënë, për veprime tjera, ja ka thënë. Është e vërtit, nuk është shef një njërsh gjithë këtë qështje. Urdhro, vazhdoje. A është në kuadrë të integrimit. Veprimi i të prendë.